Punimet për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës parashikohet të zgjasin 2 vite, ndërsa vlera e llogaritur për ndërhyrjen arrin në 16.2 milionë euro. Tenderi i hapur nga Autoriteti Rrugor Shqiptar kërkon që deri në datën 8 maj, kompanit të çojnë ofertat dhe më pas të firmoset kontrata për të hapur ja rrug punimeve. Dokumenti përshkruan se për fazën e partë të projektit periuda e punimeve përfshin, fshin, gërujer jenë përshin e betonit egzistues, si dhe ndërtimin e veprave të artit ku për fshihen, të mbinot dhe drenajimet, ndërkoj që asfaltimi do të nisë në muaj e një të punimeve. Paralelisht është specifikuar se pas gjerimit të autostradës, shpecie e lejuar për qerkullimin e automjetëve do tjetë nga 90 dhe, dhe në 120 km në orë. Nisja e punimeve për zgjerimin e këtij segmenti rrugor është paralajmëruar më herët nga autoritetet shqiptare, që gjithashtu kanë bërë me dije se autostrada do të shtohet me nga dy korsi në secilin ka lëvizjeje, duke bërë që në total të arrihet në 8 korsi. Punimet për zgjerimin fillimisht do të përfshijnë 5 kilometrat e parë të autostradës, paralelisht është hapur dhe tenderi për rikonstruksionin e rrugës së vjetër kombinat ndroq Plepa, që gjithashtu të çon në Durrës. Fondi për ndërtimin e lotit të parë të kësaj rruge është rreth 755 milion lekë.